الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Falënderimi takon Allahu Dhul Gjelal, ndërsa salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Vëllezër të dashur, nuk po du me morë shumë kohë, pasi që këshillat i ndëgjum prej reisit të mëparshëm, Hafiz Arif Efendiut, inshallah Allahu Dhul Gjelal e shpërblen, vetëm se po du me përmend një hadith të vogël në emën të familjes, ku thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, men lem yeshkurin nase, lem yeshkurin lah. Qaj i cili nuk din mi thonë falinderit njerëzve, nuk din mi thonë falinderit as Allahut. Ashtu që selamin e keni prej familjes, mi u thonë të gjithve juve falinderit për kohën të cilën e keni gjetë për me ardhë dhe me bo dua për nanën tonë, inshallah Allahu Dhul Gjelal ju shpërblen. O vëllezër, me të vërtet kjo sot është një varrim, po kjo prezencë e juve e zbukuron, do thotë këtë varrim, jo që e zbukuron, po tregon edhe një herë një fakt të madh, se çaj i cili akon i madh gjatë jetës, ashtë i madh edhe në vdekje, e prezenca e juj e dëshmon të thotë këtë madhësi, inshallah Allahu Dhul Gjelal ju shpërblen. Pse ka qenë e madhe? Për atë arsye se filozofë thojnë, ma se cilit burit madh, ashtë një gruje e madhe. E kjo ka qenë gruje a Fëzalimit, e më konë gruje e tina, nuk ka konë letë. Ashtu që njeri u këtë vdes, gjdo gjonë vdek me ta, por tre gjona nuk vdesin. Sadakaja nuk vdek o vlezen. E kjo akon pja sajna të cila ka dhonë dhe të shumë sadaka dhe ka prit edhe ka përcjel shumë mësafir në shtëpi në sajna inshallah Allahu Dhul Gjelal e ka shpërble. Po ashtu dhe thot mas vetit pulen shka e vlat të khajrit. E thot për Ameri sallallahu aleyhi vësallem, weledun salih jed u leh, nëse mas veti led e vlat të cilët bojnë duha, asajna tefteri nuk i mshelet. Edhe shumë vepra tjera e pi veprave ma me ransi. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një gruje e cila e ka njoft Allahun për Zot, edhe e ka dit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për pejgamber, e ka fal namazin, e ka agjinu Ramazanin, edhe akon nën itatin e burrit vet, me sajna edhe xhenetit është vdekja. Në çatë moment që ka vdek, është pi banorëve xhenetit, lus Allahun Dhul Gjelal me bo pi banorëve xhenetit. Po ashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një gruje e cila i ka dy lindje, jo ma shumë, e kjo ka ma shumë lindje, do thot e ka derejën e shahidit. Edhe shumë hadithe tjera të cilat flasin për besimtart, e njeri do thot duhet mu matë me fjallët e Allahut edhe me fjallët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kjo nan e jonja po del për i kësaj dunjoje me nota shumë të mdhaja, lusë Allahun Dhul Gjelal, Allahum e shpërbly. O vlezën, kjo prezencë juaja këtu nuk është vetëm se një dëshmi për familjen, por është një dëshmi për Allahun, Allahu koftë razi me dëshmitë juaja. Për këtë arsye pra i kini ata shpërblime të mëdha, të cilat i përmendi efendia, masi që e falim namazin e gjenazës, lusë Allahu Dhul Gjelal mi u shpërbly. Për shka është kjo, o vlezën, është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot, nëse një muslimanit ju mbledhen 40 veta në gjenazë, të cilët dëshmojnë që Allahu një është dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguami i fundit tina, për hatër të imanit tinve Allahu Dhul Gjelal ju mëshirohet. E unë po shoh këtu shumë kolegë të cilët numri i tinve është për 14, inshallah Allahu Dhul Gjelal ju shpërblen. Për këtë arsye pra lutem Allahun Dhul Gjelal që Allahu me i pas pranu lutjet e juaja, ndërsa për kohën të cilën e keni humbën, inshallah Allahu Dhul Gjelal ju shpërblen. Kjo shoqëni është me rëndësi shumë për këtë nanën tonë. Në këto momente, për ata syje se në këto momente, jep gjevapin për para Allahut, edhe jep gjevapin për para melaqeve, të cilën gjevap ja përkëndoj e fendia jonë, ishallah Allahut Dhul Gjelal e shpërblen. Po ajo është ka shumë me rëndësi, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, is elu li e khukum e thebat, fe inne hu el an jus el, lutëni për vlahun e juaj, që Allahut Dhul Gjelal me e shtrengu me fjalin e fort, se në këto momente ai jep llogari. E kjo prezenci juaja dhe kjo dua juaja, pa dyshim që regjistrohet te Allahu, inshallah Allahu Dhul Gjelal i shpërblen. Unë nuk po du me morë ma te për kohë, prej kohës e juaj, përveç edhe njëherë mi ju thonë falinderit, edhe mi ju përcjel selamin prej djemve, që i pami do thot fillon prej nesër, dhe vazhdojnë si pas traditës, Allahu Dhul Gjelal i shpërbleft. Do t'ju kisha lutë që tash në dalje, duke pas parasysh se jemi në kohën e pandemisë, nuk ka nevojë me u përshëndet me secilin, për dorë mjafton që me zemër do thot me u përshëndet. Allahu ju shpërbleft
edhe një herë për kohën të gjithëve po i themi në emër të familjes, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.